tjera, nuk e di nëse keni marr pjesë ose jo më herët. Sigurisht më herët i kam ndjekur në pozicionin e gazetarit, sepse kam qenë lekujuar dikur edhe kam marr pjesë në shumë protesta, por e veçanta e kësaj proteste do ta cilësoja është urrëtia e madhe që ka shkaktuar në popull Edi Rama me keq qeverisjen e tij. Këtë urrëti dhe këtë zemërim të madh jashtëzakonshëm popullor që kjo qeveri ka shkaktuar në popull, nuk e kam parë në protesta të tjera dhe sigurisht ka qenë protestë organizuar nga opozita, por në thel kjo ka qenë një protest e mirëfillt qytetare, sepse nuk besoj se ata qindra mira njerëz që dolën në shesh në 12 nëntor, dolën për interes politik. Secili ka pas një problem të vetin me këtë qeveri, sepse nuk besoj se ka shumë shqiptar që nuk ka një hall dhe një problem nga kjo qeveri. Duke filluar që nga fermerët e fjerit, edhe deri tek ata të kuksit. Keni një agent të protestave se si do të vjojnë ato, apo ende nuk keni rënd dakord me opozitën, me Partinë Demokratike? Me opozita në vetvete ka një koordinim të jashtëzakonshëm, një koordinim që nuk ka munguar asnjë moment, sepse bazohet mbi sinqeritetin dhe mbi transparencën. Sepse sikundër e thashë në fillim të kësaj bisede me ju, sot kemi një opozitë të vërtetë, një opozitë e cila nuk shitet, nuk blihet dhe nuk i traton kauzat e qytetarëve. Dhe pikërisht të bazuar mbi këto parime të shëndosha, koordinimi është perfekt. Sigurisht do të ketë protesta të tjera. Kjo ishte vetëm një manifestim i parë për të treguar se tashmë kjo qeveri nuk ka asë numrat, asë morali për të qëndruar në pushtet. Ishte një protest e cila qartësisht pa përcaktoi orientimin euro-atlantik të opozitës, e cila po përbaltet me një propagandë e lodhur, do të thoja, një propagandë e cila i shkon vetëm për shtatë Edi Ramës, sepse imaginoni sot krau i djathtë i Aleksandr Vučić, që është Edi Rama, akuzon opozitën si opozitë e lidhur me Rusinë. Do të thënë janë nonsense të cilat asaj vetë nuk i beson, dhe madje as vetë nostalgjikët e Verozës nuk do t'i besonin këto të pavërteta, të thëna kaq trash, dhe të cilave sigurisht ju ka dalë boja. Nuk ka asnjë arsye pra për ta përfunduar që opozita të ndërpres protestat, për kundrazi, opozita do t'jetë për ditë në protest, dhe opozita ka qenë për ditë në protest, dhe këtë të paktën, unë mund të flasë këtu të paktën për Partinë e Lirisë, e cila në parë ka qenë në protest. Pra ka qenë një forcë politike, e cila ka treguar që ditë në parë të saj, që ka qenë në protest, pavarësisht këtyre protestave madhështore, Partia e Lirisë, deputetet e saj, figurat e saj më të larta detuese, duke filluar nga kryetari i partisë, kanë shkuar pranë qytetarëve, kanë folur me ta dhe kanë protestuar për ato çfarë rilindja u ka shkaktuar. Do mund t'ju kujtoj që Partia e Lirisë protestoi pak muaj më parë tek një senator i Tiranës, tek vendi i krimit, tek simboli apo tek kryevepra e korrupsionit e vjedhjes të kësaj qeverie që është një senator i Tiranës, por mund t'ju kujtoj që kryetari i Partisë së Lirisë ka qenë vetë personalisht në Shqiptar për të denoncuar krimet mjedisore që po zhvillohen aty në pushteti vendori rilindjes. Mund të kujtoj deputetën Erisa Xhixha, e cila në nisje të vitit të saj, më falë, në nisje të vitit të ri shkollor, ka protestuar pranë fëmijëve të Kamzës, apo figurat të tjera të larta drejtuese të Partisë Socialiste, cilët kanë qenë në protest, në protesta të ndryshme. Këtu mund të përmend zotin Brahim Vari, zotin Elona Kuri e të tjerë, të cilët le të themi kanë qenë në protesta, sigurisht jo kaq masive, por sigurisht që Partia e Lirisë të paktën ka qenë pranë qytetarëve që në ditën e saj të parë të themelimit, dhe sigurisht që do të jetë çdo ditë. Do të ketë të tjera denoncime, zoti Blushi, sepse